Ja, na unë me kryetorin nuk kam kurrë personale. Kryetorin bile e kam, ju kam dojt i kam na bri. Ja, ja, ja. As me atë drejturin, na po flasëm për çështje parimi, për çështje... Nuk kam një dojt ishe. A banë mos më ndërprejnë dhe ruën? Në fakt, po falë për punë se fëtësitet, nuk është me një heqë, po jam orë për fundim që në bazë të disa levizjev që kemi bon për mi monitoru disa projekte, mi ju thonë drejten, i kumë ropi shmanë që më borë qaqë shumë nërvaz për suficit, sa so, petë ma mi me shku suficit se më shtru rruga për 2 mujë më qo. Për ju thamë së qërështë, shumë rrugë që janë punu vjetë edhe si vjetë, nuk janë mirë, edhe shumë shqetësimi madhë. Unë po thamë o shumë shqetësimi madhë, sepse një rrugë më qo për 1 mujë, për 2 mujë, valaj që kjo nuk dokumentë. Së përflasëm edhe për projekte tjera, po për këtu keni me pas një raport në vjetor, raport për mbles, për gjitha levizit si komision që kemi bërë dhe ishen edhe vetë. Me gjithat, të ju mbështet në nejnin 39, respektivisht pikën 2 dhe pikën 5 të këti nejni, ligjit për vetë qeverisje lokale, ku e drejta e antarit kuvernit është që të informohet për gjithë shka rrëth punës të ekzekutivit. Unë kam një pytje për kryetarin, me që na mungën drejturi financave. Nga cila kategori e shpenzimeve na hiqen dënimet që ekzekuton gjykata, që i merë gjykata dhe që ekzekutohet nga thesari. Nga cila kategori, pra neve, na dalin ato mjete prej bëgjetit ti. Pytja parë. A mund është ma këtuja ma vonë, pëtën? Ma vonë. Të ndëruar kolegë, usallë dhe një listë më karonë ndurë, listë që thotë që gjatë vitit 2015, deri që tashja 235.000 euro, vetëm vendimet gjykatës dënime, kur 80% që i kam analizu janë drejtorisë prapë të arsimit. Kështu që ka po drejtori arsimit? Drejtori arsimit i ka morë njërë të pa regullë mësim dhanës në shkollë, edhe ka thotë qitë në më gjyqë, se e fitojnë gjyqin edhe kanë fitu. Qitë listë ko e më në dhe mërana neve qëtu.